Unë jam Denajda Çupa, mjeke urgjence pranë qendrës shëndetësore KLOS. Para një ore u paraqitën qendrës shëndetësore 4 pacientë që kishin pësuar një aksident në bypassin e rrugës së Arbrit. Erdhi në qendrës shëndetësore me autoambulancën tonë. Nga këto gruaja, një zonjë moshës 52 vjeçare ishte në gjendje më të rëndë, përkatësisht me fraktura të brinjeve dhe të shpatullës. Zonja u pasi u dha ndihmë në qendrën shëndetësore u transferua për në Spitalin Universitar të Traumës. Edhe me tre pacientët e tjerë që ishin në gjendje më stabil, pasi u monitorua situata dhe u dha ndihmë e parë, u transferuan për ekzaminime më të holësishme në Spitalin Universitar.